Hej shqipia, kur këtu video 3, jena këtu me GTA 5, si që keni pan titull, jena këty këtu me Mateon. Qa të bëtë si galut? Sin kote vjetra GTA 5 me Mateon, edhe për me pëtësuat eksperiencen e kena bo me mapin e Sibit. Për ju që na keni pas pan 2020-ën, për në këto momente për ju bëtë mi shiko kra kohë kram për mapin e Sibit. Kurse për ju tjerët, se keni aberin që veqinit e pa e të të qatu kom kitoni. Sa nisi mapi, rash gamalje. Aaaa! Dhe to! Me rita shë, nisku, ku me hap mapë Sibi. Iko, bursa le dzova ty që thosht me Sibi, zdo shafare me lujtë, dak, po që ti bëjmë sonit? Sibi është legend. Imagino me traf, është kulmi. Po, është pak kulmi. Shumë herë kam mërë komente që thonë o son si të lujmë roleplay në telefon. E po ju mune me lujtë me lojën Vibe City. Kjo lojë është për telefona dhe tablet, edhe në to keni mbi 10 profesione. Do me thonë mune me punu në për banka, në për minjera, si policë, ose më bashku në për familje, për më bo gangster. Në këtë lojë keni shumë makinat buka që duken gati të vërteta, po ashtu mund të bleni biznese ose prona për veten, e përveç makinave që përmenë mune bleni edhe jahte ose motora. Në këtë lojë keni edhe aktivitete ndryshme si gjueti, ose peshkim, ose me reziku në për kazino, po ashtu mund të bëni edhe gara me makina. Përveç tyre ka dhe moda si CS2 ose Fall Guys. Dhe kjo lojë do dali së shpejti. Që ose do një tini nga të parë që kanë me lujtë këtë lojë, linkën e keni description që të puteni të grupin Facebook, ku mjafton vetëm të coni një formular. Description pashtu keni edhe linkën për sharku versionin beta të kësa loje për Android, ma adje dhe rritët socialet kësa loje. Që po, gjithë linkat i keni description edhe shkojmë e video. Këto kote e furet keni lujtë shumë mapa nga këto kategorit e reja, par na janë duk pak si të ngjashëm një atjetërën, kurse ky është mapi vjetër, kështu që nuk ka lidhje me këto mapat që keni lujtë tash. Ja, mapa me... Hajde. Wow, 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 që nëzë? Me ftyr. Ku i kjo, dhe? What? Ku t'i gjau, ku i ka shë, ku ja të rapash. What? Si s'do vdesim, në? A vdi që? Jo. Si? Mora bicikleta, ash. U futa në rrim t'miut. Gigi. Po t'a shi, prav rrim t'miut. What? Qa po ndodhë, dhe? Dak, ka fillu i pjesë tu të ashim plajsh. Të ashim më erdhen ato kujtimet e këshia me mapat e Sibit, dak, për zotin. Edhe e fort ashtë, kjo Sibit për herë e fus të këtë makinë ndër këto parkurët. Do, jo, makinë, kjo makina ma e mirë këtë alë të parkurët. Amon, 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 i... Hygane, hygane, hygane! Aaaa! Uf, teksi. Mos, mos. Mateo, nga mëra pa mke. Kërë mëra pa rrisë. U ta dhiva. Qa kjo dhe pësë është rëmua është makina? Ku jo kjo? Tukë e mrap. Ku i këti ma? E që alë nështë ku t'i ki për vete, e rrash nuj. Që e rrash nuj. Opa! Opa! Kabum! Qa boni budalaj se trejnë, unë shkun që gjithë ekranit, ashtë mos rrash prap. A! A! Ta dhe i varatë. Të da, kam të e kalut. Që dy trisht? Po mirë sot një të bojnë, legja. Jam duhe për mirësu. Okej, po rruga. Okej. Se di që unë gje e vetë. Se ka që vështirë për ma pësibit që është? E, që dy trisht po, nuk është të da që vështirë. Edhe shpresoj mos ta kena po video dikur, se ma i menë. Aso s'ma e menti të kënë njëmë. Ja, zbesa, ja. Po, ose... Duke të pa. Ja, ja. Ha, kjo rruga këtu për kujtohet. Opa, e, se këtu ja dhëm. Shpresojmë, mos ta kena dhë video për nejse. Kjo ka nej? Mos ta... Racën tyre dhe shë. Ja, ja, se ti para ti. Të tërgoj unë të të që. Ua, që në dhëj? O ta dhëj ma racën? Rinderi si bërë, respekte, je i madhë. Okej, wow! Qa qao, ta është i madhë mo? Hmm? Ta është i madhë mo, Sibi. Sibi, varet, o ta dhe i ba. Iko tak qa i madhë është, në qa trapit është, po bive të mduj. Edhe kënej. Edhe drej, eeeej! Dokte. Kravo si i bo hidhe. Kjo e nuk më hodhe. Ore, mirë mapin vështirë. Ore, mos...
Qa duhet me bo mërë? Okej. Po, ik, o shok, ik. Ora, s'to ke diku jam përshku, thjesht e jetë, si kupan nga dhe bje. Je shumë në vëmë, mërë. Si e ma... Dikur isha këshu më mba konkurencë, pas... Po qa, dikur u thynin levat një ndretare, një në muru, bonte muri vrima vrima, o shok. Pastroje ti domo, gje vetën të copë za levat t'yme. Zotë në shok. Ma po me i qiki ti, shqip shumë t'y. Wo, po, drejtov. Ma e malin ven. Drejtov se në arë një legend. A e se drejtov la lajt, u qke. Ti gani. Shqyrës jetë të e bo, shok. E, ciao. Opa. Opa. Hajde. Okej. E në qke pjesa këto të më kujtu pak. Jo, edhe këto i kam shumë. Kam pjesha. Këto livele që janë këshu, do më thëmë e platforma ndame, i kam shumë minatë të bërë. Janë shumë atë sërë, se s'ka nërëva i që i bërë. Bo, rash prap. E, nuk. Ora, e kam bëdër parë? E, ka, a din që... Se ma, kjo si i bini ku bë ma patri? Kishtë anë kërë banka këta aja. Normale ta ka, vetë sa kam bërë i port budalajnë. Vetë mu kështë disa e ma kanë zi jetën në të. Bo, dok. O, nub, ma ka dalë, bos, pëse jetë e mërë më shpejt? Ike. Okej, prap. Hajde. Okej. E bo. Ah, shushu. Okej, tani më duhet nej. Uta! Trejto! E, Mateo, po fëmijët më bëdrumë si ke. E, mirë. Një ditë sopë këshin ishë në ratis. Ma... I kisha lë pa bukë, po. Parava, këtë. Sa vjeqë kanë shku, se herë në funit të kanë qënë 8 vjetë. Ja, janë rritë, se ma kanë shku 12. Oooo... Mire së paja 2 ditëve sa feston të t'lije në njërët. Hajde dhe i qenë. Dhe i qenë. Opa... Gigi! E gjithë t'i e për shokë. Qëka makinë në shbishë ata? Jo, ta kjo shumë atësaruse. Në të në e makinë të shpejt, në e makinë. Kabum! I ka bo Allah, bole bërë se më trembe, më burë jam të rrasë, më shkullet ekranit dhe bije. Kur i shokë? Po të që asë pëzot bëjën, what? What? Zdi asë pëzot bëjët pëshu, po ne i sa? Se të ditë atë bjone, budala? Okej. Hajtë të shumë atë jeshtë dhe bëje. Unë pas kam shku nga rruga gabume. Dale të që dale. Okej, du shkojnë të marim helikopter. Që e të thonë? Opa, finishe. Mos! E kam sërëzisht, a e më finisha? Aha. Kje pësha rrëtë? Ku je? Di qau ku jam përshë. Jam të vujt. Hello. Mos m'hill, e kam seriosisht, What the fuck? Fuck. E! Frit pak, hajde. I go dreq. Frit, a së më po kalitarë këtë? Mere dreq në duke. Jo, s'po bon. Nuk e di si jam të e kalu, pe jam të e kalu. A dhe tjeshtu? Sono ribjer, sono ribjer. O, padashe. Padashe. Nuk dalin do t'kjallet e përshtashme. Ja, për t've parkoj pakon t'u lolla. Ku do parkosh? Që qa t'sham mashkulli legend që është, apo... Sprit poshtë, sprit. Mos! Wow, da këta preva makinën më, ku... What për të mrafsh? Si jo, vla. Të di gjaun. Ec të shoku jot. Ec të shoku jot. Ota dhiva. Ec.
Hec, hec. Hello. Mund t'ja dalish. Ku je para me? Ka. Ata, dhe sharma atë. Hello. Hec, të lutem. Së parkoj dot, o vla. Është pa drejt, nuk parkoj dot. Ha, ha. Ata, ke bërë edhe i herë bërë alë të fëkatër, ika. Hello. Op. Opa. Hec, hec. Hello. Hajde, bravo. Mund t'ja dalët. E kalove. Solo rimir. E kalove, bravo. Solo rimir. Solo rimir. Hec. Solo. Look. Ja, ja, për ta kryon që t'vore DNF-i dhe që. Asë nuk di që atë thëmër shok, ako ton kam ja 10 sharje mendi s'po deli, s'po dali në dot. 11, 10, 9, 8, 7, 6, parle, what? Që nodhi? A, që nodhi, zemë, mu fi kompjudri o shok. Ua, ka dalë le geni, s'mori DNF. Asë që është bën DNF, unë o gango. Shkëm e mapin e dit. O zoti mal, ledzon të parkurin. Qos është i Sibit, o sonë prezdo dhe e lash të e vënika. Sërë. Jo, është kjo dzinga, ja njësore si Sibit, vlau Sibit. Ha mo burë mo. Si që makinë është në foto, është shok. Nuk e dua këtë parkurin, amon hiqë. Si që makinë është. Okej, jenë akë në mapin e dit. Mateo. Edhe do vuaj me këtë makinën. Yes, yes. Kam që i shpa që të mësonit hiqë. O, da këshimës? O, ta kjo e cë... Edhe bicikleta ime e cë ma shpetë, shok. Si do be parkuru me këtë? Haj, da e cë shua shpetë është. Qaj shpetë është, shok, shisi është. Makina në verit. Ase në verit jo, shok, ma e vjetër akoma. Okej. Po, pëse është kjo gjojnë qilë, po verle? Uuuup! O, me drift, gango, me drift, me drift. E, ta shi që për më nëjë, Mateo. Atë shakan me fëmijët që bom. Si dhe marrin të atë rritë që nuk i kam pas në gjuho të shakan? Mateo merë me trafikim njërzorë. Shiku të shmëhele mina jetë aus qefa, ku di qafë. Pas të rënë legën me video YouTube. Ore, ku të shkoj u të shkje? Leo, solo, Leo. Ti të shkosh për lesh. Jej, qafë. O, po s'ka me hellë, shok, o, po s'ka kam zijet në këtë map, si do mos përmatinë. Ata dhiva ratë, bi vetëm. A, shushu. Qel zoti lanë, qel. I shënon fletore, i këto, qanë boti, mu i shënon fletore. Njërë si e ma shumë që zë shkosh parajs. Erda. I gjigji. A, shma kikoti, o, bu nuk nuk e hellë. Dik! O, unë o, di këtu. Zë dy, sa si janë i zinë atë leviz. Jo, jetë leviz t'i, shok. Që gjithë do më plasë në i gomë kohë. Po ngella këtu më rrë shpije. Ujtë gjigji. Si ngella, vla. Atyri, dhe genë mashku. Ua. Tashur, shef zdo t'i lakë. Po pata, vla, i në banjo? Ej, të më njëraj sa fokusohem unë, ma shumë fokusohem du sa fokusohem banjo, shok. Hello. Mosër, shok. Djeku shë erdi. A. Ky është map ma i ri se e patëm eksperiencës e vjetër e thasht ta kalit tani Mateo në botën e re. Po. Lajmi keq. Në mapat e vjetër Mateo ka çdo makinë modifikume. Ata vjef sharratës në gjerat të rëndë. Këto mapat e rinë ka dalë të makinat e rinë ato nësë një mund s'ka modifiku. Për shok, unë kam qenë aji që gjasë më të modifikuja çdo makinë këtë asë. Edhe realisht i modifikova, disa makina modifikume kam. Po që ti modifiku këtë, kjo makina ma bukur. A kërë burë, kjo është kanë cjerë, shokë si përna jo. Okej. Ka vëdhe këto vazot mes lojës. Mateo. Mateo. Do me hellë. Mateo, anglisht apo spanisht? Po di gjion anglisht. Po levizi e gej. A, vjef shama ratë. A së dishtë t'i këtë? Jo, shko... Vashdoj, jo. Po vashdoj. A gej muti. O, levizi, je gej, mate. O, shok, ti levize vetë. Po prap, po levize ti je gej, dhe shumë.
Unë vetëm ty. Ha? Ata kësh me hile. Nuk e dija vetëm për ty, po qose nuk është. Se pas e më kuptu mirë me emen. E rash po. O, da, këti pjesh në banjo. Së ma ndusho do të me një kush. Imagino si bë kush shko në banjo me vërte. Zdo ta imaginoj. Do t'kom shiu që është bë. Okej, po futem në bodën e qudirave. Dola nga bodën e qudirave. Pyra prap bodën e qudirave. Isha la ngell që atu jam në saqma. Dola prap. Pyra prap. Që që është të bëgjë soni? Dola, hyra, dola, hyra. Dola. Edhe po hy për hërë funit. Papaj, papaj. Që është kjë... O dak, nuk e dija ashtë acarose që është makina 10 metra dhe është avasht? Makina shumë e mirë, shumë perfekt është makina. Aaaaah! Shta dhip sharat që ku kam gjejt. Ku kam gjejt, o dak, nuk vazhdoj dot. Maaaas. Okej, okay, kam all right. Sarë që të shof që të kam për balë, kam frit. Se ti të helë, bë. Un? Ku ke pa zemë, njëri me zemë më të mirë sa unë? Jet, jek. Është një vend ferë, Kastile për ty është. Ta falë, të. Okej. Okay. Me këtë makinë me bo këtë, i ke edhi racën. Për të vishë të të t'ki pekla. Pekla. Jo! Jo! E të e letë, e letë. Rinë mes, rinë mes. Rinë mes, o nuk. Ku shofon mesë, blala? Ti edhe fanë së Barcelona, si të shofë mesë. Mesë është të gjithë. E bona është. Yes, hajde. Gjithi. Një sekund, një sekund. Një sekund, se di unë si kalohet kjo. Up! Se edhe pse, stop! Edhe pse kam shumë... Stop! Ta dhif sharratës! Edhe pse kam shumë ko pa lujtë, e mbaj mende më hëndi të lekësho. Êshtë ligji fizikës. Ku është ligji fizikës më që farë? Këtë jam që bësë një ekspertë, është o kësë ja kam i denë. Ore, për të rotullu, jam rotullu, po ku të shkoj? O sonë, o sonë, o sonë! Ti mi që nuk po mora dhe mu me vete. O ta dhiva edhe pak pas të dash për ne. Shala e kaloj para dhe. O ta! Ui, ui, ui! Mas, e kalove? Ui, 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 ui. E kalove, shok? Se le gjeni, mu vazhdoj makinat të mhetë. Pas ka dhij tjetër, ama. Hajde, rëzohu. O ta dhiva. Po qa goje pas ke pas, në qa goje pas ke pas. Hajde, rëzohu. Hyp, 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 ta! Shkoj qik shtrend, për nësi që shkoj. O ta! Se më shpejtu në vla! O ta, o ta, me nga dashe. Për ti! Honor! Ike drejsh, ale, ike drejsh. Stop, yes! Sonam. Ke dy, si ajo gjeja. Inshallah bjet e dyta, inshallah. Gjithmonë para problemi, e dyta është e lehtë. Zot lutem bëj që ti e zot të bëj. Shi, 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 na bën mirë edhe prap prash. Zot faleminderit, je i madh. Përshëndetje Elson. Mirpafshi. Ku shkove? Ku dëgjoj, ku shkove? Është i mapi, është mapi poshtë nui. Stop, pa, man, stop, po ta stop, ta. Ku shilqo këtë mapa, ome? Edhe pyt! Edhe pyt! Më së mërzit, më së mërzit. Iko shok, iko se dhe plas këtë levën. Ja, ja, ja. Dhe e sy. Dhe rëkthejn veseve të vjetë. Yes, yes! Mateo! E kalove? Yeah! Mi kalito! O ta dhiva! Iko që të të qaj. Si e është atje tjeshtë e humësit? Ha? Ha? Qa the? Si është tjeshtë e humësit atje?
I legend kalove tek level tje duket vetja. Normal. Kalova level që se kalo do ti. E që ta rafjen, ti shka ti në Belgjiku është. Iko burr mo, ik se... Uja ka dhjera atës, e të kur vishti kuj levelit t'i ki pekat t'la. Iko shok, po mbo me nerva kjo map jo burr. Kuj leveli fix ku qapo stat. U tadhi, et. Be ty për zotë. O ta di varatë. Më nëmë më ratë e pejma, se edhe po ishëm e shpejtësi. O idiot. U prish leva, në shok se për plasa. Si mi e ka trut. I rash tavolinës me levën. Edhe u prish analogu. Edhe u rëtullu vet. Eta shim vjemi u ekranit grusht, në shok se shishyre ka lova. Hajde. Nuk puno leva. Si. Për zonë nuk puno leva, shumë. Qa idioti. Në video të parë shkoj përshin leva. Nuk puno leva, tak. Dhe e kaloj me tastir. Ore s'puna s'tastira. What? Qa le shi bënër? Po t'i gjo, më duket... Ore s'pë punon asja. What the fuck? Levizo dhe nëzirë i loj, AFK. Ore nuk punon asja, as leva, as tastira, i rash të dyave. Mos ke bëva le të tab. O, qa me të tabin, qapsh? Kërë është e video për sot? Ka ngell, kjo e ta ka lev këtë level, pakta? Ngella pa lev, ngella pa tastier. Së shpejtë do ngella pa monitor! Ja. Qa palle, me në video të parë për që ty gjona. I rash grushtu. Up, e të brej fesën mirë ta dhe marrë shak fesën. Put dhip sharat. Ota, adi qa kjo ishte videa, shifra video e radhës, bye bye!